Përshëndetje. Atëherë në ditën e sotme ne do të njihemi me një tekst letrar dhe pikërisht me një tregim, në të cilin ne do të përpiqemi që gjatë të dëgjuarit dhe të lexuarit të tij, të ndalemi pikërisht tek ato që ne i quajmë veçoritë të tregimit edhe të zbulojmë ato së bashku. Atëherë le të lexojmë së pari tregimin e zgjedhur. Tregimi, në fakt, është një tregim I Giovannino Guareskit, I titulluar Provimi. Fillojmë leximin e tij. Isha ulur e po lexoja përpara dritares së hapur, kur Albertino ja mu afrua dhe më pyeti: Baba, je I ndershëm ti? Kjo është një pyetje thjeshtë dhe megjithëse njeriu mund të ketë mësuar duke rëmuar në ndërgjegjen e vet, mbet angusht. Po ty pse të intereson? Mërmërita. Më duhet për esen ku duhet të përshkruajmë prindrit, por jo si që për vitin e kaluar me gjatësin, gjersin, perimetrin e të tjerë. Kësaj radhe duhet të shkruaj për ndershmërin, zelin, punën, dashurin për adheun e gjërës si këto. Margarita, I me shoqe, ndërhyri. Do me thënë të kërkohet për tredizimi morali prindrëve, tha jo. Ne kujtojmë se brenda mureve të shtëpis nuk na kontrolon njëri, mirë po në të vërtet, fëmijët na shohin. Shohin edhe djemt, edhe vajzat e vogla, theksoi vajza ime vogël, që ne e thërrasim rebelja me një fije që sëndije. S'jam punë për ty këto, I aktheu mamaja prerazi. Kur të shkosh në klasë të katërt, si yt vëlla, atëherë po. Rebelja ja priti se ajo shikonte dhe I dinte ca gjëra, pavë që nevoja të ishte në shkollë, por Margarita nuk ju përgjigj provokimit të saj. Baba, je I ndershëm ti? Pyeti përsëri Albertinoja. Nuk është nevoja as të ngresh pyetje, thirra. Ti më njeh, e di çfarë bëje si sillem, ndaj të takon ty të gjykosh a jam I ndershëm apo jo. Albertino ja u kthye në tryezën e punës. Por, kur unë jam në shkollë, ti si në shtëpi, unë nuk e di se çfarë bën ti, vërejtja I me shqetësim. Pa tjetër që u pezmatova. Pra, kështu pas ke besim të baba ytë. Vërtet me ndonë se unë silem si njëri drejt në shtëpi, kurse jashtë silem si I keqë? Bëra një qest pa durimi. Albertino ja pohoj me kokë. Pastaj, e kafshoi mirë e mirë bishtin e pemës, shkoi te Margarita e I përshpëriti diçka në vesh. Giovannino, I tha Margarita pas pak, të lutem, I jepi një përgjigje të sakt. Unë jam njëri I drejt, thira. Habitem si mund të lindi ndyshime për këtë. Albertino ja pohoi përsëri me kokë e shkoi ti çuçuriste në vesh Margaritës. Po, po, njëri I drejtë dhe njëri I ndershëm janë e njëjta gjë, e siguroi ajo dhe Albertino ja ju kthye fletores. Kaluan 5 minuta, pastaj Albertino ja me shumë kujdes filloi prap nga pyetjet. Je dhe I zellshëm baba? Po, Albertino, ju përgjigja ngrohtë. Jam punëtor I zellshëm, më pëlqen puna që bëj, përballoj edhe sakrifica për të mirën e familjes, të adheut, të qytetërimit. Albertino ja shënoi me kujdes çdo gjë në fletore dhe ngriti kokën sërish. Po si baba, si je? Nuk pranova të përgjigjesha. Të takon ty të më gjykosh. Ti je fëmija im, pohova. Pa tjetër, prandaj ju të dyve ju takon të më gjykoni si jam si baba. Albertinoja dhe Rebelia shkuan në dhomën tjetër për të biseduar e për të marrë një vendim të përbashkër për cilësitë e mia si baba. Diskutimi që I gjatë dhe I gjallë. Më së fundi, u kthyen të dy dhe Albertinoja ul më një herë në tavolinë dhe filloi të shkruante. E vështrova mirë e mirë, por nga fytyra Albertinos nuk kuptoi asgjë. Rebelia më vështroi drejt në sy. Pastaj më shkeli syrin dhe bëri një gjest si për të më thënë. Mos ki merak, këto janë të gjitha për bukuri. I regulova unë punët, mora frymi lehtësuar. Më kishte shkuar mirë edhe kësaj radhe, e kisha kaluar me sukses provimin e babait. Rebelia më kishte ndihmuar shumë, ndaj I isha mirë njohës.
Pra, e lexuam tekstin e zgjedhur që në këtë rast e kemi një tregim. Dhe përpara se të ndalemi tek veçoritë e këtij tregimi, ne do të njihemi me veçoritë e tregimit në përgjithësi, ashtu si kemi bërë edhe me llojet e tjera letrare. Atëherë, çfarë është tregimi? Tregimi në fakt është një tekst letrar, edhe prej këtij lindin pikërisht ato çka ka qëllim një tekst letrar, pra që të na nxit imagjinatën, të na pasuroj fjalorin apo të na nxit ndjesi dhe emocione të llojeve të ndryshme. Në fakt tregimi është lloji më i shkurtër i prozës. Dhe prej këtij themi që Në tregim, zakonisht ka një personazh qendror dhe të tjerët vërtiten rreth këtij personazhi. Ngjarja që zhvillohet në tregim është zakonisht një ngjarje e shkurtër dhe kjo ndodh brenda një kohe të shkurtër. Dhe një element shumë i rëndësishëm dhe një veçori e rëndësishme është rrëfimtari dhe roli i rrëfimtarit ose pozicioni i tij. Pra, rrëfimtari në një tregim mund të rrëfejë në veten e parë ose në veten e tretë. Kur ai rrëfen në veten e parë, atëherë duket se është edhe pjesëmarrës apo personazh. Ndërsa në veten e tretë ai e vëzhgon nga jashtë dhe quhet një rrëfimtar i jashtëm. Duke u ndalur pra tek veçoritë e tregimit në përgjithësi, le të përpiqemi që ne t'i zbulojmë pak nga pak këto veçori tek tregimi ynë. Ndalemi së pari tek ajo që ne e quajmë skeda e tregimit dhe normalisht elementët përbërës do të ishin që tek tema, vendi, koha, personazhet apo edhe rrëfimtari këtij tregimi. Atëherë, cila është tema e tregimit që sapo ju dëgjua dhe sapo lexuam së bashku? Në fakt, nga fillimin në fund, ne pam përpjekjet e kujt e Albertinos për të kuptuar nëse babai i tij ishte i ndershëm apo jo, duke i bërë një seri pyetjesh. Nëse do të ndalemi tek vendi, atëherë shohim që ngjarjet zhvillohen pikërisht në familjen e Giovanninos. Koha është pikërisht një ditë e zakonshme në familje. Nëse do ndalemi tek personazhet, atëherë do të jetë Albertino, Giovannino, Margarita dhe Rebelia. Vini re numrin e pakt të personazheve. Dhe njëkohësisht do të ndalemi tek rrëfimtari, atëherë shohim që kjo rrëfehet në veten e parë, pra ç'do të thotë? Do të thotë që rrëfimtari ynë është një personazh i tregimit. Ndalemi tek pyetjet të cilat do të zbulojmë pak nga pak çfarë përmbajtjen e tregimit që sapo ne lexuam. Dhe për të dhënë përgjigje këtyre pyetjeve, sikundër veprojmë edhe në tekstet llojet e tjera të teksteve, atëherë ne do të përpiqemi të gjejmë detajet në tekstin e lexuar. Pyetja e parë. Përse Albertinoja i drejton pyetje të atit ose babait të vet? Në fakt, Albertinoja do të shkruante një ese, por jo një ese do si do, por një ese ku të përshkruante në fakt atin e ti, sjelljet e ti, mënyrën se si ai sille jo vetëm në familje, por dhe në shoqëri. Dhe nëse shikoni, në klapa unë kam futur detajet e shkëputura nga teksti, pra duhet të shkruaj për ndershmërin, zelin, punën, dashurin për atë dheun e gjëra të tjera si këto. Pra vini re, krahas përgjigjes tuaj jepni edhe detajet nga teksti. Pyetja tjetër, si i pret babai pyetjet që djali i bën të atit? Duket se fillimisht babai zihet ngushtë edhe jep përgjigjen ndoshta pak të nervozuara. Dhe duket pastaj që nervozizmi çfarë bën, shtohet akoma më shumë kur pyetjet vazhdojnë dhe nuk ndalojnë. Detajet e tekstit. Nuk është nevoja as të ngresh pyetje, thira. Pa tjetër që u pezmatova. Pra, kështu pas ke besim të papa i ytë. Vini re, fjali pyetëse thirrmore. Kjo nuk është pyetje e thjeshtë dhe megjithëse njeriu mund të jetë mësuar duke rënuar në ndërgjegjen e vet. Pra këto detaje të shkëputura në fakt tregojnë që i ati
nuk e pret me qetësi ose nuk e pret me qetësi këto pyetje fillimisht, duket se ai nervozohet dhe duket se ndoshta ai është pak I nervozuar për faktin se mos ndoshta fëmia e tij e ka humbur disi besimin tek I ati. Shkojmë tek pyetja tjetër, cilat ishin pyetjet që në fakt djali I bën të atit, atëherë pyetjet I shkëpusim nga teksti dhe cilat janë. Baba, je I ndershëm ti? Fakt janë pyetje shumë të gjetura dhe shumë të goditura. Je dhe I zellshëm baba? Apo pyetja tjetër, po si baba, si je? Fakt janë tre pyetje të cilat edhe po t'ja bëjmë dikujt tjetër ose edhe ndoshta vetes tonë, ndoshta fillimisht do të kapemi në befasi, pa e ditur qëllimin e këtyre pyetjeve. Shkojmë tek pyetja tjetër, cili është qëndrimi I nënës ndaj ndërhyrjes së Rebekës, duket se në një moment Rebeka ndërhyn dhe duket se këti zjarit të sapo ndezur, duket se ajo do t'i hedhi benzin, do që t'a ndezë më tej. Por, nëna nga ana e vetë, çfarë është, është e prerë, dhe ja ku e gjejmë përgjigjen në tekst. Si jam punë për ty këto, ja preu, mamaja, prerazi. Pra, I tha prerazi, s'kishte më të drejtë që ajo të ndërhynte në këtë diskutim të atit me të birin. Pyetja tjetër, si ju përgjigjet babai pyetjeve të Albertinos lidhur me ndershmërinë e tij? Atëhere, përgjigje ti është ti me njeh, dhe ndaj të takon ty të gjykosh, a jam njëri I ndershëm apo jo. Atëhere, shkojmë tek pyetja vijuese, cila është ndërhyrja e nënës në dialogun midis Albertinos dhe kujt dhe babait të ti. Atëhere, nëna në fakt, në këtë moment, duket se duhet të bëj një ndëryrje kur shikon që ndoshta ky dialog nuk fillon me këmbë të mbarë. Dhe ajo thot, do me thënë të kërkohet portretizimi moral I prindërve, tha ajo. Ne kujtojmë se brenda mureve të shtëpisë nuk na kontrollon njëri, mirë po në të vërtet fëmijët na shohin. Dhe në këtë ndëryrje shihet se nëna përpiqet që të ruaj ekuilibrat, dhe përpiqet në fakt që të mbaj sa anën e të birit edhe anën e të shoqit. Si u përgjigjet babai pyetjeve të Albertinos në lidhje me profesionin e ti si prind? Atëherë si kundër e vumre, ai nuk je përgjigje, por e kërkon këtë mendim nga fëmijët e vetë, kur ai thot të gjykon të takon ty, që të japësh përgjigje dhe të gjykosh se si jam unë si prind. Pra, nuk pranova të përgjigjesha, të takon ty të më gjykosh, ti je fëmija im. Cili është roli që luajti rebelia në realizimin e kësaj detyre që në fakt ishte pak e vështirë? Duket se ndëryrja e rebeles në fillim kishte tendenca për të ndezur këtë zjarë, por nga mënyra se si shkon në fakt këto pyetje përgjigje të djalit edhe ky diskutim I djalit me të birin, rebelia në fund çfarë bën, duket se është në kaun e tatit edhe duket se ajo e ndihmon që vllajti të ri në një konkluzion që në fakt e vlerëson pozitivisht tatin e vet. Pra, kemi pjesën e shkëputur nga teksti ku thuhet rebelia më kishte ndihmuar shumë dhe I isha ndaj pra I isha mirënjohës. Dhe për këtej themi që roli I saj në këtë diskutim ishte një rol I cili çoi në një vlerësim pozitiv ndaj të atit. Ndalemi, pasi u kemi dhënë pra përgjigje pyetjeve në lidhje me përmbajtjen, ndalemi pikërisht tek personazhet. Jemi tek babai dhe roli I tij në këtë tregim. Duket sikur pyetjet e djalit kanë si objekt pikërisht të atin, duke pyetur atë se si ai shfaqet në fusha të ndryshme, si shfaqet në punë, si shfaqet në marrëdhënie me njerëzit, me fëmijët apo dhe me familjen e tij. Dhe babai fillimisht, siç e tham, duket se zihet ngushtë. Pra, ai I jep çfarë? Përgjigje të sakta apo I jep përgjigje të prera babai Albertinos? Pse? Atëhere, ai
në fakt, gjatë përgjigjeve të ti duket se përpiqet të mos t'i japi çfarë përgjime, më falni, përgjigje të gatshme edhe të prera të birit, por çfarë bën? Ai përpiqet ta lërë atë që çfarë ai të gjykoj mbi veprimet e të atit. Pra të mos tregohet një baba I cili thot Unë kam të mendim dhe ti duhet të kesh këtë mendim, jo, ai e lë atë të lirë të gjykoj. Dhe prej këtej, ne, natyrshëm, na vjen pikërisht thënja, lëri të tjerë të gjykojnë kush je ti. Dhe në një ditar dy pjesësh, ju në fakt do të duhet që ta komentoni pikërisht këtë thënje, që nuk vlen vetëm për personazhin ton, po ndoshta vlen dhe për ne, edhe për të tjerët në jetën e përditshme. Dhe ju do të jepni komentin tuaj duke u nisur edhe nga situatat të ndryshme në jetën e përditshme. Një pyetje tjetër, cili është gjykimi juaj për babain, a, pra duke u nisur nga çfarë, nga cilësit, apo dhe nga veprimet që ai shpalos përmes këtij tregimi. Atëherë siç e shohim, babai çfarë është, është një njeri që përpiqet të jetë I drejtë, I sinqertë, I komunikueshëm dhe të gjej çfarë përgjigjen e duhur për të birin e ti, edhe kur ati ndoshta fillimisht I duket pak e vështirë, por arrin që ta marrë veten dhe e ruan këtë qetësi komunikimi deri në fund me fëmijën e ti. Ndalemi tek nëna dhe roli I saj në tregim. Duket fillimisht si në një personazh që nuk zë ndo një vend shumë të rëndësishëm, por ama roli I saj duket që në fillim. Në fillim duket në fakt, pra dhe dalim tek pyetja cili është roli I nënës në këtë bisedë dhe argumentojmë përgjigjen tonë. Në fakt, nëna është ajo që e sheh që ndoshta ky diskutim do t'i tejkaloj pak ato limitet e të qenit I qetë dhe mirëkuptues dhe ajo përpiqet që të ndërhyj që në fillim duke ruajtur pra ekuilibrat. Ajo si tregohet, ajo tregohet e zgjuar, ama dhe rrept atje ku duhet dhe në këtë rast flasim dhe për rebelin kur nuk ajo nuk e lejoj atë që të ndërhynte. Detajet nga teksti. Do me thënë të kërkohet për tretizimi moral I prindërve, tha ajo. Ne kujtojmë se brenda mureve të shtëpis nuk na kontrolon njëri, mirë po në të vërtet, fëmijët ta na shohin. Si jam punë për ty këto, ja ktheu mamaja prerazi, kur të shkosh në klasë të 4 cytë vëlla, atëherë po. Pra, këto detaje, akoma më shumë, çfarë bëjnë? E bëjnë më të plot mendimin ton dhe gjykimin ton për këtë personazh dhe pikërisht për personazhin e nënës që duket se edhe ajo ka rolin e saj në këtë tregim. Dalim tek një pyetje që normalisht vjen natyrshëm. Po ju, a keni bërë një bisedë të tillë me nënën apo babain tuaj? A keni mundur ju që t'i drejtoni pyetje të tilla? Edhe njëkohësisht të thelloheni më shumë, pra jo vetëm pyetje të jetës së përditshme, por ndoshta pyetje që kërkojnë një përgjigje pak më të menduar edhe pak më të thelluar. Dhe këtu do të duhet të jepni përgjigjet tuaja. Edhe nëse se keni bërë një gjë të tillë, ndoshta është momenti që këto pyetje ju t'ja bëni prindërve tuaj dhe të shikoni se si ata do të reagojnë dhe bëni një krahasim pastaj me personazhin tonë. Dalim tek pyetja e fundit, që normalisht e plotëson e gjithë tablon e këti tregimi, dhe s'ka se si edhe kjo pjesë letrare të mos ketë çfarë një mesazh. Atëherë, cili është mesazhi që ju merrni prej këti tregimi? Atëherë, komunikimi në fakt midis prindërve dhe fëmijëve duhet jetë një komunikim I hapur dhe I sinqertë. Është një komunikim I tillë që tregon se kemi, edhe është ky një tregues shumë I mirë që tregon se kemi një marrëdhënie shumë të mirë dhe një marrëdhënie të hapur të prindërve me fëmijët. Gjë që është shumë e rëndësishme për të dyja palët, edhe për prindrit, edhe për fëmijët. Edhe në këtë mënyrë, I erdhi fundi edhe orës së sotme, ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pafshim.